Se Liberisha mlodhi për herë të parë që pas zgjedhjes drejtuesit e degëve të Partisë Demokratike, sikur se pati paralajmëruar në konferencën e të premtes kryetari PD-s, duke hequr një paralele mes të sotmes dhe viteve të para të pluralizmit, njohu drejtuesit e rinë demokrat me sfida që i presin, ku më kryesoria është ajo e mobilizimit në protesta në luftën kundër qeverisë Rama. Bita e paknaqësive, e paknaqësisë dhe njerëzve të paknaqur dhe të revoltuar është shumë e madhe. Detyra jonë është të aktivizojmë, të tërheqim ata në veprimin tonë. Demokratët që e votbesuan për një mandat të tretë në krye të partisë, Berisha i cilësoi si armatën me të cilën opozita do dalë në sheshe. Për të arritur qëllimin, ai kërkoi krijimin një fronti të përbashkët opozitar, duke i bërë një ftesë të hapur partive të tjera që janë kundërshtar të Edi Ramës. Kemi 44.000 luftëtar, të cilët do përgjigjen në çdo kohë. Është një pakicë e cila mund të kryej me sukses, mund ndërtoj, mund të udhëheq një vizje të fuqishme shpëtimtare për Shqipërinë. Berisha akuzoi ata që i cilësoi si përfaqësues të bashkizmit për bashkëpunim të fshehtë me Edi Ramën në dëm të opozitës shqiptare.